Inati i serbëve me domaten e lushnjës nuk zgjati shumë. E kuptuan se paraja që fitojnë me tregtinë e domateve vlen më tepër se sherri për një ndeshje futbolli. Që në orët e para të mëngjesit, Maunja me targat e Novi Sadit u kthye në Divjak pas dy javësh për të ngarkuar me tranguj dhe domate. Tregtari serb Vaso Bidevic tha se biznesi mbetet biznes, ndërsa politika ka punën e saj. Prodhimet shqiptare pëlqejnë në Beograd. Novi Sad. Unë thot vi nga Novi Sadi. Produktet ku i tregtoni? Beograd i Novi Sad prodajmë. Keni pas probleme pas incidentit në futbol? Nema nikë. Keni pas probleme? Ne. Produkti normal. Tregovje normal. Ne nuk kemi asnjë problemi, thot, biznes është biznes, thot, normalisht atë punojmë prapë, thot. Dy javë pas bllokimit, edhe tregtarëve shqiptarë u munguan ortaket e tyre serb, me të cilët punojnë prej 5 vitesh. Edhe unë tregun serbe kam pikë kryesore. Sa sasje që ju eksportoni? Unë për Serbi eksportoj çdo ditë nga 60 tonë madhë, të përzira spec, domate dhe trangë. Zëvendës Ministri i Bujqësisë, Jani Babi, siguroj se marveshje tregtare me Serbin do të vazhdojnë. Nuk besoj që duke pat të marrëdhënie ne do të presim eksport-importin me shtetin serb, se këtu janë lidhur marrëveshjet.